Ndërsa i bëri thirrje opozitës dhe përfaqësuesve të saj vendor të pranojnë rezultatin e votimeve të 30 qershorit, kryeministri Edi Rama i ftoi kundërshtarët e tij politik të rizën vendet e tyre në parlament. Duke folur për rjetin televiziv Al Jazeera, kryeministri nuk shpjegoi se si mund të kthehet opozita në parlament, në një kohë që ajo ka djegur mandatet parlamentare dhe vendet e saj janë zënë nga deputetë të rinj. Rama konfirmoi edhe një herë se është i gatshëm që të bashkëpunojë në të mirë të vendit. Politika duhet të bëj punën e saj për të bashkuar vendin, por natyrisht që duhen dy veta për të kërcyer një tango. Shpresoj që miqtan në opozit do të reflektojnë dhe do të kuptojnë që ajo që bën ishte një katastrofë për veten e tyre. Për kryeministin Rama, bojkoti refuzoi një katastrofë për opozitën, por e ardhmja sipas tij duhet parë me optimizëm. Edhe në fjalimin e tij pas mbylljes së procesit të votimeve të 30 qershorit, Rama ftoi opozitën në dialog, por pa kushte. Kriteri politik është thelbësor pavarësisht se jo i vetmi për çelën e bisedimeve të antarësimit në Bashkimin Evropian. Deri tani Shqipëria ka marrë vlerësimin për reformën e drejtësisë dhe për procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve.